Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Siguria ushqimore ka të produktet që duhet të shmangni për hir të shëndetit. Të gjendur përpara informacioneve të shumëllojshme, produkteve të shumëllojshme, mallrave të importuar pa cilësi, konsumatorët shqiptar kanë sikur e fjalë të përditshme sigurinë apo më saktë pasigurinë ushqimore. Sipas ekspertëve, një qasje e shëndetshme drejt sigurisë ushqimore nis me shmangjen e këtyre 4 produkteve. Mishi i pagatuar i pulës. Së fundmi në botë, ngrënia e mishit të pagatuar të pulës është kthyer në trend. Ngrënia e çdo mishi të pagatuar mund të shkaktojë helmim në disa raste, mund të shkaktojë helmim që në disa raste mund të kthehet në një problem serioz për shëndetin. Mishi i pagatuar i pulës mund të shkaktojë helmim ushqimor që vjen nga disa baktere, ndër këto përmendim salmonella. Duhet të kemi parasysh se temperatura minimale e gatimit të mishit të pulës duhet të jetë 80 gradë. Lakrat e vogla. Lakrat e vogla janë përgjithsisht të sigurta, por duhet ngrënë me kujdes. Përgjatë viteve 1996 deri në vitin 2016, ato kanë qenë përgjegjëse për shumë sëmundje dhe shtrime në spitale të mbi 187 personave. Problemi me lakrat e vogla që ndron tek mjedisi i mbjelljes dhe kushtjes së rritjes së tyre, që shpesh favorizojnë shfaqjen në shumë baktereve, si që është salmonella ose E. coli. Kësisoj lakrat janë të ndotura me baktere që në brendësi. Ato duhen ngrënë gjithnjë të gatuara. Perimet dhe frutat që kanë rënë në kontakt me mishin e pagatuar. Gjatë procesit të gatimit, anvisat duhet të sigurohen që të mos përzdejnë frutat dhe perimet me mishrat e pagatuar. Ju nuk duhet të përdorni të njëjtat mjete gatimi dhe enë për mishin e pagatuar, si edhe për perimet. Enët dhe mjetet që kanë qenë në kontakt me mishin duhen larë mirë me ujë të nxehtë dhe larës, përpara përpunimit të perimeve dhe frutave, dhe sidomos, nëse keni prekur mish, duhet të lani mirë duart me ujë dhe sapun. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.